duket bukur. Të bëja një ndërhyrje. Fakti që ai përmirëpritet është dhe një nga meritat që ka në fakt mbretëresha Elizabeth, sepse mbretëresha, si të thuash, arriti ta pranonte divorcin, është një nga kontributet më të mëdha që ajo ka sjell monarkisë në përgjithësi. Pra ajo e pranoi divorcin dhe normalizoi edhe për familjen mbretërore, duke i shtuar kështu një kontribut tjetër që kanë prapë afërsisht afër të njëjtat viteve në 2013-ën, ku ajo anulloi ligjin që në qoftë se ti do ishe djalë do merrje mbretërinë vetëm edhe në qoftë se ishe djalë i vogël dhe vajza ishte më e madhe, duke bërë kështu një lloj barazie gjinore që nuk ishte më rëndësi gjinia se kush do trashëgonte fronin. Dhe në këto, në linja feministe, ka shumë kontribute mbretëresha Elizabeth. Ta theksojmë pak të që nuk është mbretëresha që sakton këto regula, është faktikisht qeveria. Jo, ajo ka lobuar dhe ka për detyrën e saj. Sepse, nëse ne do të veçonim tre momente, dhe këtë dua ta theksoj më së forti, të rolit të Elizabetës, brenda rolit kushtetues që ka mbreti në mbretërinë e bashkuar, është së pari neutralitetit. Të qenit neutral është shumë e vështirë. Elizabeta është presidentja që do donte çdo republik parlamentare. Mbi partit të mos shprehi mendime me përjashtim të rasteve kur duhet të shprehi mendimin e shumicës dërmuese të popullsisë, të jetë shumë e kujdesshme në shprehjet mendimeve individuale të cilat mund të ndikoni politikisht. Si pas statistikave, është bërë këtë gjë vetëm 3 herë gjatë gjithë mbretërimit të saj. Dhe mbi të gjitha, ky lloj neutraliteti, të cilin ajo ka personifikuar për 70 vite me radhë, ishte në momente shumë të rëndësishme. Imagjinoni tani ti jesh perandori i 1/3 të botës, dhe për shkak të zhvillimeve politike dhe qëndrimeve të qeverive të Britanisë, ti të duhet pranosh që të mos jesh më. Imagjinoni para pak vitesh kur u bë referendumi në Skoci, që mbretëresha nuk ka asnjë rol, mbretëresha ka rolin e neutralit, ku një deklaratë e saj që skocezët duhet jenë të kujdesshëm për të ardhmen, që nuk mbante qëndrim praktikisht, u kritikua. Pra, të mbajturit të qenin neutral është një proces shumë i vështirë që e ka mishëruar më së miri. Proceset e bashkuese? Pikërisht, shumë i rëndësishëm. Është unifikues, është ai popull i identifikuar në një individ. Prandaj them që është presidentja që do të donte zë republikë parlamentare. E dyta, ku vjen pjesat e feminizmit që bie shumë dakord, është roli që jep përmes shembullit të saj. Një grua mekanike në luftën e dytë botërore ishte një përjashtim. Kur e bëri mbretëresha, princesha së kohe, u kthyen diçka normale. Një 96 vjeçare me Range Rover, që ajo e kishte 95 vjeçare, se vitin e fundit e shoj. Ne ka Ana Wintour në Jepte shembulin e emancipimit.